Skema e pensioneve duhet të rishikohet sa më parë për shkak se paraqet rrezik për financat publike dhe për rritjen ekonomike. Përfaqësuesit e Bankës së Shqipërisë teksa dhanë opinionin e tyre për projekt buxhetin e vitit 2025, u shprehën në Komisionin e Ekonomisë se skema duhet parë pasi po sfidohet nga plakja e popullsisë dhe emigrimi. Kemi kërkuar vazhdimisht që të shikohet dhe të rishikohet skema e pensioneve për shkak të dinamikave të reja që ka demografia, por edhe dinamikave të reja që ka ekonomia. Krijon një penges afat mesme, afat të gjatë për zhvillimin ekonomik. Teksa qeveria është shprehur se po punon për rritje të pensioneve, drejtori i politikës monetare Ralf Themeli tha se fillimisht duhet të analizohet nën deklarimi i pagave. Ka një shkallë relativisht të lartë informaliteti sa i takon pagesës, raportimet dhe pagesës kontributeve shoqërore, përpara se të eksplorohen themi ose të fiksohen, kalibrohen parametrat e skemës së re të pensioneve, do të ishte udhës që të kuptohet drejt për masat e këtij informaliteti në mënyrë që mos të devionin parametrat e skemës së re nga ato që mund të ishin optimale. Diskutimet në komision u fokusuan edhe tek kursi i këmbimit, ku zëvendës guvernatorja e parë Luljeta Mengjozi tha se po analizohet situata për të propozuar masa për të ndaluar rënjën e shpejtë të euros. Për ne është problem ritmi i shpejtë i zhvlerësimit, nuk është zhvlerësimi si fenomen. Ne po përpiqemi ta analizojmë edhe të propozojmë një rrugë se si mund të ngadalësohet ritmi. Por pse banka qendrore nuk ndërhyn për ta stabilizuar kursin tani? Çfarë do të ndodhte nëse Banka e Shqipërisë do të ndërhynte në tregun valutor? Kjo do të thoshte që ne do të na duhej të kishim një normë bazë interesi afër nivelit 10%. Niveli inflacionit në vend do të kalonte në terma dyshifror dhe ende nuk do të ishte në objektivin ton. Prej vitit 2022, kur nisën të reflektohen luhatjet e para të kursit të këmbimit e deri më sot, moneda europiane është vlerësuar me afro 30% përballë lekut, pasi nga 122 lek deri në 127 lek që këmbehej në vitin 2022, ajo sot ka zbritur në 98 lek.